Jeni me lajmet qëndrore në Tribuna Channel, me ju sonte Jehona Bajrami Gashi. Mi mbrëma të nderuar shikues, jeni me edicionin qëndror të lajmeve në Tribuna Channel. Fillimisht shojmë bashkëtitut kryesor të këtij edicioni. Kuvendi mbulohet sërish me tym, pozita ankohet, opozita stërhiqet, reagojnë të huajt. Barikada mbi lumin Ibër mbetet të palëkundur, shtyhet edhe për 48 orë revitalizimi urës që ndoa Mitrovicën në dy pjesë. Kriza e ka përfshirë edhe kuvendin komunal të Prishtinës, dështojnë mbledhje të asamblesë. Protestojnë studentët, përpiqen të bllokojnë rektorin me synim të realizimit të kërkesave të tyre. Kuvendi i Kosovës sërish është mbuluar nga tymi. Deputetët janë detyruar të lëshojnë seancën për shkak të gazit lotësjellës, i cili kësaj radhe u lëshua në mas të madhe nga deputetët opozitar. Pozita ka apeluar për qetësim të situatës, por opozita ka vendosur të mos lëkundet nga pozicioni. Asmasat e ndormara nga kryesia e kuvendit për të mos lejuar futjen e gazit lotësjellës nuk kanë kryer punë. Pavarësisht se deputetët u kontrolluan detajisht para hyrjes në seancë, kjo nuk ka ndihmuar në detektimin e gazit lotësjellës. Dy të tillë janë hedhur nga deputetët e partive opozitare, gjë e cila ka pamundësuar mbajtjen në seancës. Le të rjekën deputet, le të rjekën, dinë jashtë. Lidhja e kryesis edhe shefa grupet parlamentare në zyre. Dini jashtë ju lutëm. Dini jashtë, kujdes se po lëndohet dikush, masë autor. Pas hedhjes së gazit, kreu i kuvendit Kadri Veseli ju ka kërkuar deputetve të dalin nga sala dhe njëkohësisht ka thirrur mbledhjen e kryesis. Pas një mbledhje maratonike të kryesis i pari i kuvendit, tha se vendi po futet drejt një situate të re, e cila si pas ti do të dëshmoj se a ishte më e letë sfida e fitimit të liris apo menaxhimit të saj. Më pas Veseli lexoi një deklarat të përbashkët e përgatitur nga antarët e kryesis, e në të cilën nuk zbulon detaje se si do të procedohet më tutje me qëllim të zhbllokimit të kuvendit. Kuvendi i Kosovës është duke u keq përdorur nga pakica opozitare. Edim gjendjen e krijuar dhe synimet e opozitës. Argumentet e saja janë pa drejta dhe pa qëndrushme. Veseli përsëriti refrenin tashmë të njohur se nuk duhet të lejoj bllokimin e kuvendit dhe do të procedoj konform rregullores së kuvendit për të krijuar kushte pune. E nga ana tjetër Ismet Beqiri, shefi grupit parlamentar të LDK-s, tha se kjo që ndodhi sot në kuvend është e papranueshme. A i tha se masat e ndormara nuk kanë kryer punë, duke aluduar në dështimin e sigurimit të kuvendit. Vetë fakti që u hadh gaz lotësjellës është e qartë që nuk është kryer puna. Si kanë duhet kjo, ai kanë shtini javë përpara, apo dy ditë përpara, nuk ka më rëndësi ajo, është më rëndësi që ka çaluar sigurimi dhe nuk është mund vjekes pej njerëzve që nuk u abarti krejt fajsin. A i kanë tekniken, a i kanë pajisjet e tjera, nuk o probleme këtu tash se si ka hyja jo, po pse po hedhet gazi lotësjellës, pse po veprohet kësisoj. Beqiri tha se në fillim të javës tjetër do të mblidhet kryesia e kuvendit dhe do të vendos për hapat e radhës. Kjo është hera e dy që brenda një jave opozita hedh gaz lotësjellës në kuvend. Pas ndërprerjes së seancës në kuvend, liderët opozitar janë mbledhur jashtë kuvendit, më falni, dhe kanë folur për atë që ka ndodhur brenda seancës së sotme. Pas i kryen misionin brenda kuvendit për bllokimin e seancës, liderët opozitar dolën jashtë objektit për të shprehur edhe njëherë qëndrimet e tyre se nuk do të lejojnë vazhdimin e seancës deri në tërheqjen e nënshkrimeve nga marrëveshjet e fundit në Bruksel. Lideri lëvizjes vetëvendosje, Visari Meri, ka thënë se nuk do lejojnë mbajtjen e seancës pa tërheqjen e nënshkrimit nga marrëveshjet e Brukselit. Koalicioni i qeverisës duhet të heqë dorë nga marrëveshjet dhe duhet të heqë dorë në ndërkohë nga ky sistem i tyre absurd që të vazhdohet me normalitet institucioneve në një situatë jashtëzakonshme që e kanë krijuar ata. Nuk ka seanca
plenare të Kuvendit Republikës e as nuk ka pun të rahatshme të qeverisë Republikës për sa kohë që këta insistojnë në zbatimin e këtyre marrëveshjeve. Njëjt ka pohuar edhe lideri Aliancës për Admirin e Kosovës, Ramush Haradinaj. Shka shansë mu, sot, po lirohem së bashku, për me utaku pra bashkësa e që ka përpjekje me bombulesë zbatimit të asociacionit komunave, ashtu që po njët në popull Zednicës, po demarkacionit. Ne kemi qitë dy kërkesat qarta, mos me uthirë ma seancat, pra i kryesisë parlamentit, edhe qeverisë me respektu në marveshje, mu tërhen nga marveshjet. Thirjet e Veselit për seancë plenare i ka quajtur të paarsyshme Fatmir Limaj nga Nisma për Kosovën, i cili ka thënë se qëndrimet e opozitës janë të palëkundura. E vend që koalicioni qeverisë ta kuptoj seriozisht këtë qëndje dhe të marrë vendim mos të me thirë seanca për deri sa ky koalicion qeverisë të reflektoj dhe të këpranej gabimin që e ka bërë. Këta në fakt me thirë në seancës po provokojnë dhe po tensionë situatën. Aq më tepër që sot kemi dhe shtetë rrethim policor. Dhe kjo të regon që kjo qeveri, jo që së është interesuar, me ndëgju dhe me reflektu. Po kjo, gjaja për mes thirës e seancave normale, po e provokon dhe po e tensionon në situatën pa pas nevoj. Për derisa pjesaret e partive opozitare janë mirë pritur nga masa që po qëndron dhe para Kuvendit, ata të pozites janë fishkëluar. Kështu është pritur deputetja Partiz Demokratike të Kosovës, Ganimete Musliu, kur ajo ka dal nga Kuvendi. Pas blokimit të seancës parlamentare, para objektit të kuvendit kanë dalë edhe një grup aktivistësh dhe qytetarësh të cilët kanë përkrahur opozitën në kundërshtimin e saj për marrëveshjet e Brukselit dhe atë demarkacionit. Blokimin e seancës së kuvendit nga ana e opozitës e kanë përkrahur edhe një grup aktivistësh dhe qytetarësh që kanë dalë para kuvendit të Kosovës, duke brohoritur Zajednica nuk kalon. Ata janë shprehur se për të ndalur Zajednicën duhet të mobilizohet e tërë popullata. Ne kemi dalë në përkraje e të opozitës kundër Zajednicës edhe kundër këtyne liderve që jënë sot të ohesë këtë shtetë, njerës që po marrin shamën se në parlament, qeveri po shkele demokracia me veprimet e vetëvendosjes, ne unë nuk e kuptoj çfarë demokraci është në kështë shtetin sovran, kur në ministra, zavendës ministra, kemë njerëz me durë për gjatra. Këti grupi protestues i janë bashkuar edhe një pjesë e konsiderushme stafit të komunës së Prishtinës, përfshirë këtu edhe kryetarin Shpend Ahmeti. Ai ka thënë se nuk mund të qëndrojnë indiferent ndaj zhvillimeve në kuvend dhe ka shtuar se për marrëveshjet e Brukselit do duhet pyetur populli. Qeveria, sipas tij, nuk do duhet të friksohej nga referendumi. Asnjë deputet që ka, domethënë, detyrë ta mbrojë kushtetutën, interesin, territorin e Republikës Kosovës, nuk mund t'i votoj dhe nuk mund të qëndroj duar kryesh kur këto marveshje duan që të zbatohen. Po të tërhiqen nga këto marveshje, nuk ka kur farë problemi, se cili për i tyre mund t'a maj fotelen e vetë, ministrin e vetë, dhe të vazhdojnë punën, mirë po nuk e ka asnjë deputet mandatin që t'a jep territorin e Kosovës. Ne e kemi thënë shumë herë, pse se qesi në referendum. Nështëta du të ishte më mirë që qytetarët ta votojnë, por e kanë frigën edhe nga referendumi, edhe pse në kushtetutë është e parapar që çështjet madhore të vendosen me referendum. Pas më shumë se 2 orësh të qëndrimit para kuvendit të Kosovës, protestuesit janë shpërndarë të qetë. Përfaqësuesit e partive opozitare kanë deklaruar se kanë gaz lotësjellës për t'i bllokuar edhe seanca të tjera. Ndërkohë, për atë që ka ndodhur në kuvend, policia dhe prokuroria kanë filluar hetimet. Asnjë seancë nuk është mbajtur në sesionin vjeshtor në kuvendin e vendit. Opozita është e vendosur që mos të lejojë mbajtjen e seancave. Madje ata shprehen se kanë gaz lotësjellës edhe për seancat e tjera. Glauko Njufca nga Lëvizja Vetëvendosje ka thënë se policia e Kosovës u ka ndihmuar që gazin lotësjellës ta sigurojnë dhe ta kalojnë sigurimin e kuvendit. Segmentet të caktuara të policisë të vetëdijshme se është dëmtuar shumë shteti i Kosovës, edhe na furnizojnë domethënë vazhdimisht me gaz lotësjellës. Mendoj që për mua furnizuar është problemi më i vogël. Edhe është shumë kota problem. E kemi shtim më herët edhe mendoj që kemi mjaftueshëm për të penguar seancat edhe në të ardhmen. Edonika Kadaj Bujupi, shefe e grupit parlamentar të AK-s, ka pranuar se ajo e ka hedhur gazin lotësjellës gjatë mbajtjes së seancës. Sipas saj, qeveria është përgjegjëse për të gjetur zgjidhjen, nga se opozita ka treguar se si bëhet ajo. Pavarësisht sfidave dhe pavarësisht vështirësive,
Ma e vështirë është të pranohet një marrëveshje e cila ja merë Kosovës 10.000 hektar tokë, një marrëveshje e cila e shkatron të ardhmen e këtij vendit, një marrëveshje e cila do t'i lejë në peng dhe bar brezat dhe gjeneratat e ardhshme, fëmijët tonë, se sa të futet gazi lotësjellës. Kushte kreu AK-s, Ramush Haradinaj ka ripërsëritur qëndrimin e opozitës, se nuk do të vazhdohet mbajtja e seancave. Insistimi me mbajt seancë me çdo kusht do ta përshkallëzon edhe më tej gjendjen në vend, pra edhe në parlament edhe në vend, sepse qëndrimi ynë është i qartë, shkojmë kësaj rruge. Për Valdete Bajramin, kryetare grupit parlamentar të Nisma për Kosovën, Regjim Policori ka quajtur veprimet e opozitës në kuvend. Çka do të ndodh edhe më tutje, nëse prap thirrët seanca, përgjithësia i bjen kryetarit. Prokuroria themelore e Prishtinës dhe policia e Kosovës kanë filluar hetimet për atë që ndodhi në seancën e kuvendit. Prokuroria Fikrie Krasniqi Zeinullahu ka thënë se ishte në kuvend për të siguruar prova nga zhvillimet, por nuk ka dhënë detaje. Për këto hetime ka reaguar opozita, duke thënë se hetimet qesharake të policisë nuk mund të zgjidhin këtë situatë jo normale të shkaktuar nga qeveria dhe nënshkrimet e kryeministrit. Policia e Kosovës konsideron se deklarimi i konjufcës se gjoja policia ka futur gazin lotësjellës në kuvend ka për qëllim të krijojë konfuzion të qytetarët dhe kjo mund të konsiderohet një luftë speciale kundër policisë së Kosovës. Policia e Kosovës e ka demantuar shefin e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, Glau Konjufsa, se gazi lotësjellës që është hedhur në seancë është futur brenda në kuvend nga policia. Në përmjet një komunikate për media, policia ka thënë se këto deklarata nuk qëndrojnë dhe nuk janë të vërteta. Deklarata e zotrit Konjufca është tendencioze për të diskredituar profesionalizmin e policisë së Kosovës dhe në asnjë rrethan, mjeti i dyshuar nuk është futur në seancë mendimin e policisë së Kosovës, ashtu si që është deklaruar, thuhet në komunikat. Deklarimi i tillë sipas policisë ka për qëllim të krijojë konfuzion te qytetarët dhe opinioni i gjerë dhe kjo mund të konsiderohet një luftë speciale kundër policisë së Kosovës. Bazuar në kompetencat dhe autorizimet ligjore, policia thotë se janë kryer të gjitha veprimet ligjore të kontrollit ndaj të gjitha personaliteteve dhe nuk është hasur në asnjë element apo mjet të dyshuar. Sipas policisë ekziston mundësia e posedimit dhe përdorimit të këtij gazi lotësjellës nga mbledhja e mbeturinave plastike të mbetura nga gazi lotësjellës, i përdorur më parë nga policia e Kosovës, por që mbetet të verifikohen të gjitha nga njësitë të relevante policore, sepse mjeti plastik mund të mos jetë detektuar. Pas tensioneve të krijuara në kuvend, sërish është mbledhur kryesia kuvendit për të vendosur për seancën e radhës. Përmes një njoftimi për media, bëhet e ditur se mbledhja do të mbahet të hënën më 19 tetor. Në fakt, po bëhet një muaj që kur kuvendi nuk ka mund të zhvilloj asnjë seancë. Deri tash është insistuar që punimet e kuvendit të zhvillohen pa ndihmën e organeve të sigurisë, mirë po nuk dihet nëse e njëjta praktikë do të aplikohet edhe në seancën e radhës. Ngjarjet që ndodhen sot në kuvendin e Kosovës i ka dënuar qeveria e Kosovës duke i cilësuar ato si sjelli jashtë praktikave demokratike. Edhe ambasada amerikane i ka dënuar veprimet në kuvend duke thënë se kuvendi nuk është vend i dhunës dhe i armëve. Madje kjo ambasadë gjatë ditës i kishte paralajmëruar shtetasit e vet që të mos dali në shesh. Pas ngjarjeve të krijuara sot në kuvendin e Kosovës, ka reaguar qeveria e Kosovës duke dënuar përdorimin e sërishëm të gazit lotësjellës në seancë. Qeveria e Kosovës i konsideron sjelljet e papranueshme dhe në shpërputhje me çdo kod etik, moral dhe praktik demokratike, veprimet e kundërligjshme dhe anarkike që përfaqësuesit e pakicës politike po ushtrojnë ndaj institucioneve dhe të zgjedhurve të popullit, duke përdorur mjet të luftarake me qëllim që të pengojnë funksionimin normal të shtetit të Kosovës, thuhet ndër të tjera në reagimin e qeverisë. Qeveria ka ftuar përfaqësuesit e opozitës që të heqin dorë nga dhuna dhe sulmet mbi institucionet kushtetuese të Republikës së Kosovës dhe që agjendat e tyre politike të përpiqen t'i realizojnë përmes mjeteve demokratike. Ndaj ngjarjes së krijuar sot në kuvendin e Kosovës ka reaguar edhe ambasadori amerikan në Kosovë, Greg Delavi. Unë besoj që kuvendi është vendi ku duhet të diskutohet dhe të debatohet, por jam i sigur se nuk është vendi për dhunë dhe armë. Parlamenti asesi nuk është vend ku mund të përdoren armë dhe sjellje jo demokratike.
Unë inkurajoj të gjitha partitë që të gjenë zgjidhje, me qëllim që të tejkalohet gjendja e jashtëzakonshme dhe të kthehet funksionimi normal i punës së kuvendit. Vlerësojmë se partitë politike duhet të bashkohen për ta tejkaluar këtë situatë dhe për ta kthyer funksionimin e rregullt të parlamentit. Për më tepër, në kohën kur pritej të fillonte seanca kuvendit të Kosovës, ambasada amerikane në Kosovë paralajmëri shtetasit e vet që të mos kalojnë kashëshi, pasi sipasaj situata është tensionuar në kuvend dhe mund të pritet të ndodhë diçka. Po ashtu për këto zhvillime ka reaguar edhe Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut. KMDL një vlerëson se nuk duhet të thirret seanca e ardhshme kuvendit e Kosovës pa u krijuar kushtet, qoftë përmes marrëveshjes pozit-opozit, ndërhyrjes së presidentes së Kosovës apo ndonjë formë tjetër që e përjashton dhunën si mjet të zgjidhjes së problemit, thuhet ndër të tjera në reagimin në KMDL njës. As edhe një gur nuk është lëvizur nga barikada e ashtu quajtur Parku i Paqes mbi lumin Ibër në Mitrovicë. Bashkimi Evropian që ka marrë përsi për heqjen e tij nuk ka arritur të bindë palën e veriut të ndërmerren veprimet e duhura për revitalizimin të Urës. Ata të jugut nuk u shprehën të gatshëm të deklarojnë për këtë çështje. Bashkimi Evropian ka shtyrë për 48 orë fillimin e revitalizimit të Urës mbi lumin Ibër në Mitrovicë dhe hapësirën për rreth saj e planifikuar për të filluar sot. Kjo shtyrje e shkurtër, sipas Bashkimit Evropian, duhet të përmbyllë diskutimet e memorandumit të mirëkuptimit për vendosjen e kufive komunal mes komunës Mitrovicës Veriore dhe asaj jugore. Për të parë nga afër këtë urë ishte i pranishëm edhe komandanti i KFOR-it, Guglielmo Luigi Malieta, me bashkëpunëtor, por nuk ka dashur të prononcohet për medje. Gjaditës, kryetari i Mitrovicës së Jugut, Agim Batiri, është vizituar nga ambasador të vendeve perëndimore. Batiri është vizituar edhe nga zëvendës ambasadoria e SBA-s, Jennifer Bash, e cila ka lutur kryetarin Agim Batiri dhe qytetarët e komunës që të kenë durim edhe 48 orë. Pas këtij afati, sipas zëvendës ambasadores Bash, punimet do të fillojnë me revitalizimin e Urës. A e tha se punimet do të zhvillohen në atë formë që do të jenë në përputhje me ligjet e Kosovës. So we ask of the citizens of South Mitrovica to just give us 48 hours of patience. Dhe në këtë rast ne kërkojmë nga qytetarët e Mitrovicës së Jugut që na japin vetëm 48 orë durim. Vas, zoti Nurakić, që brada të 48 orëve të nënshkruan marrëveshjen, sepse është të mirë të gjithë qytetarëve. Qysh në mëngjes para zyrës së Batirit, janë parë vetura zyrtare të Euleksit dhe KFOR-it. Gjithë të zhvillime ndodhën në jug të Mitrovicës, por jo edhe në veri të saj. Jo zyrtaresh kryetari i saj Goran Rakeç merret vesh se po qëndron në Beograd. Vërejnë forca shtesë të sigurisë nga dy anët përfshirë pjestar të KFOR-it dhe policisë së Kosovës. Këto janë mjetet me të cilat pritet që fillimisht të bllokohet ura e Ibrit për të vazhduar më pas me punime të tjera. Për pjesën jugore thuaj se janë bërë gati, por pritet pajtim edhe nga pala e veriut. Sipas marrëveshjes të arritur ndërmjet paleve në dialog ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, të arritur më 25 gusht në Bruksel, ura parashihet të jetë gati për qarkullim në qershor të vitit të ardhshëm. Qarkullimi përfshin lëvizjen e lirë për këmbësorët, biçikletat dhe të gjitha automjetet motorike. Studentët e Universitetit të Prishtinës edhe njëherë kanë protestuar para rektoratit me arsyen që kërkesat e tyre nuk po shqyrtohen. Ata kërkojnë që të ulet kriteri kushtit për të kaluar në vitin tjetër. 10 studentë të Universitetit të Prishtinës janë bledhur para rektoratit për të kundërshtuar edhe njëherë vendimet e marra nga rektorati. Rifat Krasniqi, senatori Universitetit të Prishtinës, nga radhët e studentëve, tha se që 5 muaj studentët kanë adresuar kërkesat e tyre, por se askush nuk po i merë parasysh dhe se kanë dalë që të blokojnë rektorin Ramadan Zeynullahu që mos të hyjë brenda në rektorat, a i shpalosi edhe kërkesat që kanë studentët. Të kthehet kushti për të kaluar në vitin e dytë, ashtu si që ka qenë me herët, të kthehet, të ketë afat të tetorit, si që ka posur gjithmonë, pasi që këta kanë zerë afatin në nëntorit, nëse është i paliqëm, është edhe i paliqëm, jo statutor, të jetë dhe të lejë për kusht. Gjithashtu kërkes tjetër është edhe kushti për nivelin master, të jetë me 50%, për arsye se në universitetet tjera, ndërkombëtore evropiane, nuk ka fare kusht në nivelin master. Në protest kishte dalë edhe studenti Albrim Badalaj, i cili tha se kanë dalë në protest
pasi që rektori nuk po reflekton ndaj kërkesave të tyre. Regjistrimi i vitit të dytë akademik me 7% kredive, regjistrimi i vitit të tretë të studimeve me 4% kredive, afati shtesë, domethënë afati i prillit dhe i tetorit, cilët do të jenë edhe afat për kushte, si dhe afatet të ndryshme për absolventa. Padyshim rektori nuk ka çare të shprehim këtu pa reflektuar kash kërkesat tona. Studentët u shprehën të bindur se do ta bllokojnë rektoratin derisa kërkesat e tyre të shqyrtohen dhe të gjendet një zgjidhje. Një krize ka përfshirë edhe kuvendin komunal të Prishtinës. Pas kërkesave të këshiltarve të LDK-s, është ndërprerë edhe seanca e fundit të këtij kuvendi. Këshiltarët lëshuan sallën pasi që kërkuan që në rend të ditës të vihen edhe raporti auditorit dhe raporti 6 mujor i punës. Pas ndërprerjes së seancës në kuvendin e Kosovës, është ndërprerë edhe seanca e mbledhjes së kuvendit komunal në Prishtinë. Kjo erdhi si pasojë pasi që këshilltarët e Lidhjes Demokratike të Kosovës nuk u pajtuan me pikat e rendit të ditës, duke kërkuar që në rend të ditës të vendosen edhe pikat që kanë të bëjnë me raportin auditorit dhe raportin 6 mujor të punës. Pas kundërshtimit të rendit të ditës, LDK-ja lëshoi sallën dhe kryesuesi i kuvendit komunal Halim Halimi tha se nuk ka kohërrim dhe se mbledhja nuk mund të vazhdojë. Shefi i grupit asamblezëve të LDK-s Sami Hamiti tha se kërkesat e dy grupeve më të mëdha në kuvendin komunal kanë qenë që edhe këto pika të futen në rend të ditës, duke shtuar se është obligim ligjor që këto raporte të diskutohen. Konsiderojmë që nuk ka asnjë arsye të vazhdojmë tutje, edhe të mos e përfillim ligjin dhe kryetari të mos raportoj para kuvendit që ka obligim ligjor. Për dokumentet kryesore, si ai auditore, si raporti i punës, 6 mujore, si 9 mujore. Kurse Lira Kçela, i shefi grupit këshiltarëve të PDK-s, tha se përkrahin qëndrimin e LDK-s sa u përket dy pikave të cilat u cekën më lart, por se breng për të është që të sigurohen që pikat e rendit të ditës që kanë të bëjnë me urbanizmin, të mos vinë në emër të drejtorit të urbanizmit Libor Naliot. Ne kemi diskutuar dhe atje, gojërisht në ashtën që ka mundësi që këto që vendosën të vinë nga një drejtori tjetër. Kështu si janë, me të vërtetë na duket sikur një mashtrim optik, domethënë është ndrur titullari, ne e dim që ka drejt ligjore që sjellën nga kryetari, por ne duhet të sigurohemi me shkrim që këto pika nuk do të kalojnë nga drejtoria që udhëhiqet nga Libor Naliu. Mirë po, menjëherë ka reaguar kryetari i komunës së Prishtinës Shpend Ahmeti, duke thënë se ky nuk është mashtrim. Ai ka thënë se sa u përket kërkesave të LDK-s, Ahmeti deklaroi se ka kryer obligimin ligjor që i takon. Kuvendi komunal nuk është kuvend i Republikës, ku zgjidhet qeveria prej kuvendit të Republikës dhe mandej ka interpelanca, ku vjen kryeministri dhe i përgjigjet pyetjeve për shkak se është zgjedh nga vetë ata. Sepse me doshtë mi u mashtru unë e juve, me doshtë mi u mashtru, unë e qesë prej drejtorisë e zhvillimit ekonomik, e nesër e caktoj Liburnin drejta. Po s'po du me mashtru, nuk jem të doshtë me mashtru, jem të doshtë me folë sinqerisht dhe mos me bloku gjysën e qytetit, qysh edhe po ndodh me këtë rast. Në rend të ditës ishin paraqartë shqyrtohen dhe të diskutohen 14 pika të rendit të ditës. Në mbështetje të programit antikorrupsion të UNDP-s dhe Agjencisë kundër korrupsionit, Shoqata e Verbërve të Kosovës ka promovuar legjislacionin kundër korrupsionit në alfabetin brajt. Kjo me qëllim që të krijohet barazia në drejtësi. Do të jenë transparente. Rëndësia arsimimit dhe vetëdijësimit të verbërve për përpjekje kundër korrupsionit ka qenë temë diskutimi në promovimin e legjislacionit kundër korrupsionit në alfabetin brajt, ku Shoqata e Verbërve të Kosovës është pajisur me këtë ligj. Ministri i Drejtësisë Hajreddin Kuçi në këtë promovim tha se angazhimi i ligjit në alfabetin brajt tregon çasjen e barazimit në drejtësi. Angazhimi i sotëm për botimin e këtyre ligjeve edhe në alfabetin brajt është një angazhim për barazim e qytetarëve të Republikës sonë. Angazhimi apo rrafshi i dytë pozitiv që mendoj të tashmë të gjithë sot është që përbëhet çësja e barabartë në drejtësi. Është parim kushtetues të Republikës së Kosovës që gjithë qytetarët e Republikës të kenë çësje të barabartë në drejtësi. Pablo Petrut, atashe i ambasadës zvicrane në Kosovë, tha se zyra zvicrane ka përkrahur luftën kundër korrupsionit. Jemi të përkushtuar në këtë përpjekje dhe po i shtrëngojmë duart për të luftuar korrupsionin. Përmes këtij aktiviteti, Kosova ka bërë një hap përpara në legjislacion. Verzioni në gjuhën brajt do t'i ndihmojë njerëzve të shoqatës, t'i kuptojnë aktet e ndryshme dhe t'i adresojnë ato.
ndërsa menaxheria e programit të UNDP-s kundër korrupsionit në Kosovë, Shqipen Eziri Vela, tha se me përkthimin e këtyre ligjeve të verbërve të Kosovës po mundësojmë çasje të barabartë. Shoqatat e verbërve të Kosovës me këtë përkthim të ligjit do të jetë në zbatueshmëri të ligjit duke qenë i barabartë në shoqërinë e Kosovës. Presidentja Atifete Jajaga e ka shtyrë manifestimin tradicional Darka e Lamës, cili ishte paraparë të mbahej sot në qytetin e Pejës. Në njoftimin zyrtar të presidencës, thuhet se shtyrja është bërë për shkaqe organizative dhe teknike. Mirë po, kjo shtyrje është bërë në kohën kur vendi po kalon në për një krizë politike për shkak të bllokimit të punës së kuvendit nga ana opozitës. Darka e Lamës është njësur nga ish presidenti Indjer Ibrahim Rugova, duke marë si model festën e Amerikanve dita e falëndërimit. Në festivalin ndërkombëtar të filmit në Tiranë, i cili do të nisë më 28 të këtij muaji, do të garojnë 88 filma në zhanre të ndryshme. Në mesin e këtyre filmave, 10 nga ta janë nga Kosova. Artistët kosovar do jenë gjithashtu në garë me filmbërës nga e gjithë bota. Tashmë është publikuar lista e projekteve filmike që janë selektuar në edicionin e 13 të festivalit ndërkombëtar të filmit në Tiranë. Në këtë event, i cili konsiderohet si njëra ndërgarat më të mëdha të filmit në Shqipëri, duke sjell filma të zhanreve të ndryshme nga e gjithë bota, këtë vit në 6 kategori të ndryshme janë përzgjedhur 88 projekte. E ajo që ka vërejet nga kjo list është seleksionimi i filmave kosovar. Vetëm në kategorinë e filmit të metrajit të shkurtër në gjuhën Shqipe, nga 18 sa përbëjnë këtë list, 8 nga ta janë nga Kosova. Në mesin e këtyre filmave është edhe qlirimi regjizorit Burim Haliti, i cili tha se festivalet janë mundësia më e mirë për promovimin e filmit, veç mas atit të metrajit të shkurtër. E kam një provoj gjatë mirë me festivalin ndërkombëtare, ku kam levizë edhe më përpara me filmat e kalum, kam edhe disa shpërblime që kam fitu jashtë. E sidomos për filmin e shkurt, është shumë e rëndësi festivalin. Edhe pse filmi gjatë dhe të të është gjithmonë që ka mundësi më shfaq në për kinema, me fitu të holla, anek, ndej, me filmin shkurt është problem, me fitu mirë, po të pakten është shumë e mirë një urë lidhse me producentat ndryshëm, nëse i takon Amerika, apo në Gjermani, apo dikun tjetër, që do të ka mundësi më bo një bisedë për në tarmën me vazhdu me një projekt tjetër që mos mundon. Haliti tha se filmi i tij tashmë është pranuar edhe në disa festivale të tjera të filmit në botë. Megjithatë është mirë kur do të shfaqet edhe në Amerikë, njëkohësisht janë dy ftesa zyrtare, festivale edhe në Turqi gjithashtu. Mandej do t'i presim kemi aplikuar në disa festivale tjera, të cilat do të shohim nëse do të na ftojnë apo çka do të ndodhë më tu. Në mesin e filmave kosovar që do të shfaqen në kuadër të festivalit ndërkombëtar të filmit në kryeqendrën shqiptare, është edhe filmi metrazhi të gjatë Babai i Visar Morinës. Festivali do të nisë me 28 tetor dhe do të mbyllet me 5 nëntor. Në vazhdim ndjekim lajme ndërkombëtare të përfshira në blok. Barack Obama ka vendosur të mbajë trupat amerikane në Afganistan për tej vitit të ardhshëm në reagim ndaj avancimeve të fundit të talibanve përfshirë zaptimin e Kunduzit në fund të shtatorit. Presidenti Amerikan, i zgjedhur më 2008 me një qëndrim kundër luftrave, kishte shpresuar se do të mund të largohej nga pushteti në janarin e 2017, duke lënë vetëm një grup ushtarësh në ambasadën e vendit në Afganistan. Si pas planit të ri për tërheqin e trupave, rrëth 5500 ushtarë do të mbeten në Afganistan edhe pasi Obama të lëshoj shtëpin e bardhë. Plani para prak parashete largimin e trupave amerikane në fund të vitit 2016. Kjo është hera dy që SBA-ja është dashur të rishikoj strategjin e sajtë tërheqës e trupave si rezultati avancimeve të kryengretësve Taliban. Regulatorët gjerman kanë urdhëruar tërheqen e rreth 2.4 milion veturave me naftë Volkswagenit në Gjermani në lidhje me skandalin e emetimeve të prodhuesit më të madh të automjeteve në botë. Si pas medjave gjermane, regulatorët e kanë hedhur poshtë propozimin e Volkswagenit për kthim vullnetar të veturave nga pronarët e tyre.
Kështu, Volkswagen obligohet të heqë pajisjet për mashtrim në testet e emetimeve nga automjetet e ti, ka thënë të enjtën ministri Gjermani Transportit Aleksandr Dobrindt. Si pas Financial Times, tërheqja e automjeteve do të nisë në fillim të vitit 2016. Kozgjatja e procesit do të varet nga masa teknike që Volkswagen do të duhet të ndërmar, ka thënë ministri Gjerman. Në rastin e motorve 1.6 litër duhet të bëhen ndryshime, si në software ashtu edhe në hardware, ka bërë të ditur ministri. Kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacione, vizitojeni faqen tonë gazetatribuna.com. Ju faleminderit për vëmendjen, bashkë mirupafshim.